Këshilli i emërimeve në drejtësi ka dërguar kuvendit listën me 5 kandidatët për postin e inspektorit të lartë të drejtësisë. Në një njoftim për mediat, këshilli sqaron se listat, së bashku me raportet e arsyetuara për renditjen e kandidatëve, janë tashmë në duart e deputetëve. Parlamenti ka 30 ditë kohë për të zgjedhur inspektorin e lartë të drejtësisë. Në të kundërt, Artur Metani, i cili është renditur i pari, fiton automatikisht këtë post. Deputetët rifillojnë nga puna në 20 janar dhe zgjidhja e inspektorit do të jetë një nga vendimet e para që ata do të marrin.